Vazhdoj me editimin e artikullit për Din Mehmetin. Po këshyrim që ka muj me përmirësu ose me shtu të qëndrimet apo deklaratat për personin. Ta shohim që ka veç ka ekzistuese, shohim që është instancë e njerit, dam që kjo bëhet për qëllimet të klasifikimit, sepse kompjuterat jo determinisht e din që dikush është person, apo. E kemi një imazh, e kemi gjinin, e kemi shtetësin, e cila me sa pash është e gabushme, sepse Din Mehmeti është linë në Gjocaj Unik Kosovë. Pshat, do më thonë, në tash komunën e Unikut. Shtetësia është rrjedhimisht Shqipëria, por besoj që kjo duhet jetë Kosova. Data e lindjes 1932, po i referohem artikullit në Wikipedia, ku ose disa artikujve, varësisht prej gjuhës, këtu thuhet 1929, por nuk jepet një datë më precize. Nuk është shumë e qartë. Komuna jepet si Gjocaj, por me sa pash kur klikova këtu, kjo është në Shqipëri, pra është gabimisht e dhënën. Data e vdekjes është 12 nëntor 2010, duket që është 11 nëntor. Vendi vdekjes është Gjakova, gjuha që flet, shkruan ose këndon është Shqip. Profesioni poet, në regull, arsimuar në Universitetin e Beogradit, grupi etnik, Shqip. Atëhere, që ka mui me bo, është mi përmirësu këto ekzistuset, edhe me fillu me shtu diçka tre deklarata relevante që i di. Shtetësia, si pas gjitha gjasave, kjo duhet jetë Kosova, paktën momentin e vdekjes, ma heret ka mujt me qenë tjetër. Data e lindjes 32, viti 1932, po i referohem artikujve në gjuhët për kasër, shpesh anglishtja është shumë e mirë, ta shohim edhe frëngjishtja, ta shohim qëfar date japin. Anglishtja e 32, frëngjishtja, për që dije ka edhe datën e lindjes, të sakt 7 maj 1929. Masi kjo po duket ma precize, besoj që kjo është e sakta. Kështu që po shkojmë të data e lindjes, këtu ma zdo ndryshimi, klikojmë publika ose publish. Po ndrojmë në 7 maj 1929. Apo? 7 maj 1929, është sakt. Jemi të kënaqur, klikojmë publika. Është mirë të shtohet edhe kjo referencë, masi është domethënë një fakt i kontestueshëm, kështu që ta shohim vëqesim veç si URL, po e marrë artikullin në frëngjisht. Edhe kjo tash qëndron si referencë për këtë fakt. Komuna thamë është gabim, duhet me qenë Gjocaj. Ekziston, për tu përdorë si emër, duhet të ekzistoj si, do më thonë, si lokacion në fillimisht në Wikidata, por për fatë mirë po ekzistoj ka, kështu që Gjocaj metet këto.
Ta shojmë është fjala për gjocajn e unikut, sepse mundet me pas edhe fshatra të tjerë. Në këtë rast nuk thuhet, ta shojmë. Është fjala për këtë fshat, do më thonë në komunën e unikut. Po, është e saktë. Atëherë po i mbylli këto. Data e vdekjes është, ta konfirmojmë, 7 maj, rëngjishtja ndoshta është më e saktë. A jipet data e vdekjes është jipet si 12 nëntor. Te rëngjishtja në Shqip jipet si 11 nëntor. Kjo besoj që duhet konfirmohet të saktësohet ma vonë. Përmes një hulumtimi, përmes burimeve të lajmeve për shemb. Vendi i vdekjes Gjakova është në rregull, gjuhët që flet shkruan ose këndon. E pam që ka studiu në Universitetin e Beogradit, kështu që shancat janë që flet edhe serbisht. Ta shohim është e përkthyer kjo. Nga njëherë, okej, shprehet si gjuha serbe, jo serbisht. Kështu që le të qëndroj kjo këto. Ja ku është deklarata që ka studiu në shtetin e Beogradit. Grupi etnik shqiptarët. Më thonë përket shqiptarëve. Ta shumë i kam edhe disa deklarata tjera këtu. Ta shohim shtetësia u tha që është Kosova. Vendi varimit e di që është Gjakova. Bile thuhej edhe këtu. Nështë ajo në njërë direkti, po ta shohim të Wikipedia Shqip që ka thot. Nuk thuhet shprehmisht, por a thuhet këtu. 11 nëntor 2010, Gjakov. Atëherë vendi i varimit Gjakov ose Gjakova. Vendi i vdekjes po ashtu është Gjakova. Ne publikojmë këtë deklaratë, e shtojmë një tjetër. Gjuhët që flet i them, emrin, muim, emrin e personit, thjesht për tu identifiku si emri i parë, dhe më thonë për ndryshim prej emërtimit këtu që është emërtimi për subjektin. Dhe më thonë, emri i parë është Din. Emri duhet të ekzistoj fillimisht si artikull për të përdorë. Nuk ekziston, kështu që po e kalojmë për momentin, sepse ajo është një epizod tjetër. Mbi emri, ta shohim a ka mbi emër Mehmeti në databazëve që ka, edhe thot që është mbi emër, kështu që kjo është qka na kërkohet neve edhe e fusim. Kjo pra është një përshkrim i shkurtër i pasurimit të një artikulli ekzistues në Wikidata.